Nuk i pyet më, nuk i llogarit më qytetarët ky kryeministër. E keni marrë vesh, besoj. Sot është futur në bunkerin e Enver Hoxhës për të mos u shikuar ju. Është futur aty se mendon se aty nuk ju dëgjon dot, se aty nuk ju shikon dot, se aty nuk e ndjen forcën e bashkimit një popullitar. Është futur në bunkerin e izolimit, kryeministri që mashtroj dhe bën sikur harroj. Po ne jemi në këtë shesh, jemi në këtë bulevard sot, që t'ja kujtojmë turet e mashtrimit ti, dhe ta pyesi me zërin e bashkuar, pse nuk qeveris, po dënë të sundosh.